E bujshme, Lulzim Basha fik dritat dhe mbyll derën e selisë PD-s, ja që pëndodh. Ka nisur protestat para selisë PD-s, teksa qytetarët me në krye ish kreun e PD-s e Kuksit, Ipsen Elezi, kërkojnë dorëheqjen e Lulzim Bashës pasi humbi sërisht zgjedhjet. Bëhet me dije se Krye Demokrati ka fikur dritën dhe i ka mbyllur derën e selisë blu dhe nuk ka lejuar që të hyjë në ambientet e brendshme. Për mediat, Elezi e shprehur se protestat për largimin e Bashës do të vijojnë dita ditës, derisa ai të largohet nga kreu i PD-s. Ata që s'na lënë ne të hymë në seli, nesër do të bashkohen me ne. Në këtë protest i është bërë thirrje demokratëve. Basha duhet të dorëhiqet, sa më vonë aq më e turpshme do të jetë për të. Sot fillon lufta për demokracinë në PD. Ky është në pikë të hallit, si fillon lufta pas 8 vitesh dështime. Turpi dhe frika është herën e parë e kanë shkatarruar PD-n duke vrarë vlerat morale, tha ai ndër të tjera. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto Shëndetshëm.